Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm. Hidhni vetëm disa pika të këtij locioni në fytyrën tuaj dhe do t'ju bëjë të dukeni 10 vjet më të rinj. Sot në këtë post do të ndaj me ju një trajtim natyral që mund t'i fshehtë të gjitha shenjat e plakjes, rrudhat, njollat e errta, kafe nga fytyra juaj, si me magji. Më besoni, brenda pak ditësh do të vini re se të gjitha shenjat e plakjes po fshihen dhe lëkura juaj po duket e përsosur dhe shumë e shëndritshme. Për bërësit që ju nevojiten, 1/4 filxhan vaj bajame, 2 lug vaj kokosi, 2 lug çaj dyll blete, 1/2 lug çaj vaj i vitaminës E, 1 lug gjelle gjalp, vajra esencial sipas dëshirës. Vendosini të gjitha përbërësit në një kavanoz xhami. Vendosni një tenxhere të mbushur me ujë për të zier. Vendoseni kavanozin pa kapakun e tij në tenxhere dhe lëreni të qëndrojë atje derisa përbërësit të jenë shkrirë. Përzijeni her pas here, pasi përzirat e jetë shkrirë dhe të gjitha janë të kombinuara në mënyrë të barabartë, derdheni në një kavanoz qelçi të vogël. Lëreni të qëndrojë në temperaturën e dhomës derisa kremi të ngurtësohet dhe ruajeni në një vend të freskët. Aplikojeni në mëngjes dhe në darkë pas larjes. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.